Erion braqe, vajzës i kam dhenë vetëm një porosi. Për çfarë flet një baba me vajzën e ti? Nuk e dim se ç'bëjnë gjithë të tjerët, ama Erion braqe foli pak më tepër sot për marrëdhënien e ti me vajzën. S'jam babi gjeloz. Anja zgjedh vetë, unë nuk i ndërhyj në zgjedhjet e saj. Anjës nuk i flas fare për çështjet e zgjedhjes. I them, ti duhet të mësosh, por jo të marrësh vetëm 10. Duhet të mësosh të zgjedhësh ti për çfarë do studiosh, çfarë do që të bësh. Mos të zgjedhi mësuesi për ty, as drejtuesi i universitetit, por ti. Duhet ta zgjedhësh ti ku do punosh. Madje, ta zgjedhësh ti dhe atë me të cilin do ndash jetën. Këto i them anjës, tha Erion braqe që rall tek flet për familjen, por kësaj here na zbuloi pak nga marrëdhënia e bukur që paska me të bijën. Dhe këto fjalë të thëna nga heroi i saj, babai, marrin vërtet vlerë.